Rrugët Skënderbeu dhe Migjeni vazhdojnë të mbeten të dëmtuara, si pasojë e punimeve nga kompania rajonale ujësjellësit Gjakova në instalimin e tubacioneve nëntoksore të kanalizimit. Banorët aty thonë se kjo situat është bërë shqetësuese dhe po ju sjell të lashe. Rruga në që gjendja që 4 muje gjys ose 5, sak nuk e di, dom ka bol se një muju kone bloku një krejt rruga, dhe me thonë këna pas dikim edhe në ndogoj, ta shpishin një gjendja në vetë. Krejt gurë gjuhen në gjoma, problem dhe me thonë shumë. Nuk është në regull, është mirë sa ma përporat kryjën, shka të njësit mu kryjë. Si për ka pëngesa me kere me... Ne përmes postës elektronike kemi dërguar pyetje në adresën e kompanisë rajonale të ujësjellësit Gjakova për të kuptuar nësë është planifikuar që rrugët të kthehen në gjendjen paraprake. Ashtu si që ka qenë edhe marveshja me komunën e Gjakovës, mirë po deri në transmitimin e kësaj kronike, nuk kemi pranuar përgjigje.